93.2 MHz janë valët e Radio 1 për gjithë ju që sapo keni nisur në fakt ditë të hënë me shumë ngarkesë kanë përshtypjen për prindrit, megjithëse kanë bërë ato përgatitjet e tyre që në orët e para të mëngjesit për të përcjellë ëngjëjt e tyre në shkolla, në kopshte. Urojmë dhe shpresojmë vërtet një vit mbar dhe të lehtë si për mësuesit, por edhe për prindrit, se kanë vërtet një rrugë gjatë, apo jo, Brikena? Përshëndetje, mirë se erdhe, selam aleikum. Aleikum selam rahmetullah. Të përshëndes dhe uroj edhe për ju për kopshtin Kalifat e vegjël. Ka qenë një vit i suksesshëm inshallah për të gjithë dhe qoftë ky vit i dijes. Urojmë dhe shpresojmë vërtet shumë për të gjithë në fakt. Amin, amin. Dihet që temat që ne kemi diskutuar, përveç se është një urim për gjithë ata që kanë nisur shkollat edhe kopshtet, një urim vërtet të sinqert për gjithë prindrit, por ne dihet që temat që ne fokusohemi më tepër janë temat të cilat i përkasin edukimit të fëmijëve. Pra, sot do të flasim për rëndësinë e rregullimit të emocioneve. Po, prekëm herën e kaluar temën e vetë rregullimit të emocioneve. Çfarë ishte kjo gjë, pra çfarë duhet të bënte prindi, kur fillonte kjo fazë, pra faza që fëmia duhet i kontrollonte, mosha kur fëmia fillon të kontrollojë emocionet e veta dhe adaptimin e emocionit me situatën ku fëmia ndodhet ose prindi dhe fëmia bashkë ndodhen. Pra është e rëndësishme që të kuptojmë siç e thamë edhe më përpara çfarë ishte kjo gjë, si u përkufizonte dhe për çfarë na shërbente. Shkurtimisht po të përmendim këtu, rregullimi emocional i shërbente uljes mërzisë, inatit, uljes së kapriçove padyshim, tekave, fokusimit në punë të ndryshme, në detyra të ndryshme, kontrollin e impulseve, kemi po ashtu edhe e rëndësishme pra ishte për të ditur që ndihmon vetë rregullimi i emocioneve, ndihmon fëmijët edhe për të angazhuar dhe për të komunikuar me të tjerët, pra me njerëzit rreth e rrotull, me moshatarët e tij ose të saj. Prandaj sot jo pa qëllim kemi zgjedhur këtë vazhdimin e të njëjtës temë, rëndësinë e vetë rregullimit emocional tek fëmijët. Pra për çfarë këto janë të rëndësishme. Tham fillon pjesa më e madhe e fëmijëve normalisht me prindër të cilët kujdesen dhe janë objektiv dhe janë realist në atë që kërkojnë nga fëmijët. U mësojnë fëmijëve padyshim rreth moshës 1 vjeçare, por kemi edhe prindër që e humbasin këtë pjesë dhe kujtohen pak më vonë që të merren me pjesën emocionale të fëmijëve. Dhe tashmë është paksa e vështirë. Është e vështirë pra të merresh me një fëmijë që e ka kaluar 2 fisha apo jo? 2 fishe dhe 3 fishe, sepse tashmë rezistenca që haset me fëmijët e rritur është më e madhe se sa rezistenca me një fëmijë 1 vjeçar. Një fëmijë 1 vjeçar mund ta bindim shumë më kollaj se sa një fëmijë 3 vjeçar, kur edhe rebelimi edhe tekat, kapriçet janë më të thella, më të theksuara pra se sa në një fëmijë 1 vjeçar. Prandaj çdo gjë, ashtu siç e kemi përsëritur shpesh herë, çdo gjë duhet marr, duhet bërë në kohën dhe në fazën e vet. Pra, shpesh herë prindrit më pyesin çfarë do mësojnë këta fëmijët e vegjël, 8 muaj, 9 muaj, 1 vjeç, çfarë. Pra, në mendjen e prindit është mund të kenë. Me një përveç se të mbahen dhe të ushqejnë, por nuk është me një dyshim në mendjen e tyre, me një dyshim, me një pikpyetje të madhe që çfarë do mësoj ky fëmia 1 vjeç. Por ama nëse vetëm fëmijës 1 vjeçar i mësojnë, po pikërisht, pra vetëm sikur vetëm këtë rregullimin emocional ti kishte mësuar, sikur ti mësojmë fëmijëve në këtë moshë, atëherë kemi arritur shumë, sepse kjo do t'i vlejë fëmijës gjatë gjithë jetës. Pra është problemi, është çështja e balancimit të emocioneve, është çështja e ndërtimit të cilësive të karakterit ose karakteristikave që e mbulojnë pra karakterin e fëmijës që në moshën 0 deri në moshën 6 vjeçare. Prandaj është një punë kolosale që do bëjmë edhe me një fëmijë 1 vjeçar, edhe pse në dukje duket një punë me një përkujdesje, domethënë aty fizike, se shpesh herë përkufizohemi edhe të tillë që fëmijët e moshës 1 vjeçar ose fëmijët e çerdhes janë ato fëmijë që vetëm mjaftohet t'u jepet ushqim, të vijnë në gjumë, të mbahen pastër, pra kjo pjesa e higjienës. Pra kjo punë kolosale që sapo thatë është një punë e fshehur, është një punë e fshehur dhe ka të bëjë me atë të fshehtsinë e karakterit, sepse a ula, a hëngri, a fjeti gjumë një fëmijë, kjo duket. Pra janë gjëra që të cilat matet sasia e gjumit që fjeti, sepse fëmia është i kënaqur, matet pastërtia normalisht, matet edhe
ushqimi, pra fëmia kur nuk është i ngopur ose kur është i ngopur janë gjëra të cilat mund të maten nga ana e prindit, por ajo pjesa e fshehtë e cila nuk duket, e cila është vështirë ta masësh, është pjesa ku ne punojmë me karakterin e këtij fëmie, ku ne punojmë me këtë rregullimin e emocioneve për të kthyer te tema e ditës, dhe që është vështirë ta masësh për momentin. Pra çdo ditë nuk e shikon, ama kur fëmia rritet dhe kalon në moshën 2 vjeç, 3 vjeç, ti shikon që ke në dorë një fëmijë i cili është patjetër i vetë rregulluar emocionalisht, që do të thotë. Pra po si ta arri domethënë një fëmijë i cili në fakt ndoshta nuk di ti menaxhoj, siç e the edhe ti Brikena. Fëmijët nuk arrin kur vet. Nuk e arrin ti menaxhoj. Pra, janë të rriturit, janë ata që kujdesen për fëmijët. Ndonjëherë kemi dëgjuar shumë prindër dhe na ndodhe vetë që ka situata që nëse sillesh mirë, prap domethënë ka të njëjtën sjellje. Nëse sillesh ngre pak zërin më tepër, domethënë dhe prap të njëjtën sjellje. Pra si duhet domethënë prindi t'ia tregoj që ky menaxhim ose kjo sjellje ta lej të lirë, domethënë fëmijën ndonjëherë apo ta lër duke qarë për atë tek që ai ka kërkuar. Gjëja kryesore, atë që unë has çdo ditë në punë, në kopësht e në punën time, është kjo që prindi harron që përveç se është prind, është dhe autoritet, është dhe komandant i shtëpisë. Për sa i përket fëmijëve, se dy prindër nuk mund të jenë komandant, po gjithsesi në lidhje me fëmijën është nëna ajo që duhet të dominojë çik më shumë. Baballarët janë të jashtëm, janë të jashtëm dhe janë, shiko, ata janë që punojnë, janë ata që nëna është ajo ku çedra mund të themi. Jo, ndonjëherë në sytë e fëmijëve. E thash në sensin që jo të duket në njerë vetja, është e vërtet, sepse mos ata, mos këtë, mos bëj shumë, dhe duket sikur ti gjithmonë ai që i vë domethënë. Prandaj është shumë e rëndësishme që nëna përveç se është prind, është nën, ka atë detyrën e saj të mëmësisë, është edhe autoriteti në këtë rast. Dhe autoriteti do të thotë ti tregosh fëmijës që unë jam këtu dhe unë po komandoj, dhe deri në këtë masë, jo deri në këtë moshë, po deri në këtë mas, jam unë ajo që po të drejtoj duke të dhënë ty zgjedhjen për dy gjëra, pra këtë ose atë. Por për një zgjedhje të tretë nuk ke mundësi ta bësh. Kurse në momente të caktuara kur prindi e ndjen veten shumë të pafuqishëm, e ndjen veten të sfiduar, është momenti kur fëmijës i kemi lënë një zgjedhje të pafundme. Do këtë jo nuk e dua. Mirë, hajde të bëjmë këtë tjetrën. Jo, as të nuk e dua. Po mirë, vazhdojmë prapë. Vazhdojmë në pafundësi derisa është një situatë e tmerrshme, lodhje, tekash, lotësh dhe në fund fare kemi edhe prindër që qajnë nga ajo që me keqardhje për veten e tyre se nuk arrita dot të aftilloj këtë situatë, ta rregulloj këtë situatë me fëmijën. Prandaj gjithmonë themi që janë prindrit ata që do ta udhëheqin fëmijën dhe gjëja e parë përveç se ti jemi prindër, jemi dhe autoriteti për këtë fëmijë. Jo domosdoshmërisht në atë konceptin e keq të fjalës ose në kuptimin e keq të fjalës që ti jemi autoritar, por gjithsesi jemi ata që duhet i drejtojmë fëmijët. Dhe kjo shpesh herë humbet, kjo shpesh herë për shumë arsye neglizhohet nga ana prindërve, pra prindrit i gjejmë në shumicën e rasteve duke u përpjekur për të bërë pjesën fizike të fëmijës, atë përkujdesjen pamjen e jashtme, ti kemi të rregullt, të veshur, të zbukuruar, të lartë, të shplartë, të krehur me flok, me kapse, pa kapse, nuk e di, gjëra të tilla, ndërkohë që te pjesa e karakterit nuk po punohet. Domethënë është diçka dhe unë edhe herën e kaluar e thash ndoshta në formë simbolike me të madhe, po thërrisja me të madhe, që jemi në një situatë shumë të vështirë ku fëmijët po dominojnë mbi prindrit, fëmijët po dalin mbi prindrit për arsye se prindrit nuk po gjejnë veten e tyre në këtë familje, nuk janë më autoriteti, po janë ajo pjesa që po i plotson tekat dhe dëshirat e fëmijëve. Dhe shumë prindër i gjejmë duke thënë mua më ka munguar kjo, prandaj po ja plotsoj fëmijës tim. Nuk është arsye kjo për të plotsuar ato tekat dhe dëshirat e fëmijëve pse neve na kanë munguar. Ne na kanë munguar, i kemi zëvendësuar me gjëra të tjera dhe jemi këta që jemi ne sot. Ndërkohë që fëmijëve tan po ja plotsojmë dhe ku do t'i kemi mbas 10-15 vitesh. As nuk e dim me këto teka, me këto kapriçe do t'i gjejmë fëmijët të pa përgatitur për çështjet e jetës. Dhe një nga këto gjëra është edhe vetë rregullimi emocional. Fëmijë të cilët nuk i është thënë një herë jo në një intervistë të parë pune, se çdo njeri e ka një herë të parë, në intervistën e parë të punës kur atij i thuhet jo, nuk të marr në punë, njerëz të tillë kalojnë në depresion. Shumë adrenalinë të menaxhojnë. Ajo më tha mua, jo, unë kam mbaruar shkollën, pse kështu e pse ashtu, dhe interpretojnë keq situatën. Normalisht për një vend pune aplikojnë. Normalisht. Por nuk kanë të brenda vetes, nuk e kanë aftësinë për t'i rregulluar, për t'i menaxhuar emocionet negative, po ashtu dhe pozitivet nganjëherë, edhe gëzimi i tepërt na çon edhe në situata të diskutuar edhe këtë pjesë shumë Kështu që është shumë e rëndësishme që kjo të fillojë,
që kjo të filloj që në moshën 1 vjeçare dhe prindrit jenë koshient që unë jam duke e bërë këtë. Pra unë jam duke i mësuar fëmijës tim, jo, hajde, më ra rasti. Pra që në moshën 11 muajshe, 12 muajshe, 13 muajshe jemi koshient të ruajmë situatat dhe të shikojmë atë këndvështrimin që unë tani po mësoj fëmijën tim, po e trajnoj atë për jetën, jo për momentin, se ka shumë prindër që jetojnë edhe momentin me fëmijën, kënaqen, e kupton, e shijojnë. Por atë fëmijë pretendojmë ta kemi gjithë jetën përpara, jo vetëm të shijojmë të tashmen edhe momentin. Kështu që është e këshillueshme që të fillohet mësimi i rregullimit të emocioneve që fëmijët pikë së pari të mësojnë në shkollë. Pra, unë që 1 vjeç duhet mendoj për arsimimin e tij në moshën 6-7 vjeçare, që kur ai të futet në shkollë të ketë këtë rregullim emocionesh, të ketë këtë aftësim për të rregulluar, për të suportuar ndryshimet që do ndodhin, për të ndenjur ulur në një vend që ta dëgjojë mësuesen, e kupton, të vetë kontrollohet pra. Ta dëgjojë mësuesen, të dëgjojë si me të jetë i vëmendshëm, mos i shpëtojë ndonjë gjë, se shumë herë prindrit janë të detyruar të marrin mësuesen në telefon dhe mësuesit janë shumë të shqetësuar se sikur 30 mund të hapin bukën aty në mes të klasës. Po edhe kjo ndodh, sepse nuk di rregullat, nuk ridot gjithë orës dhe mund të lëvizit, kërkoj shpeshherë të shkoj në banjo dhe kot apo jo. Po pra pikërisht se nuk është mësuar me atë idenë që ka rregulla, ka rutina, ka disiplinë, po vetëm është mësuar me ti kërko hap gojën, thuaj ç'të duash dhe të plotësohet në sekond. Një aspekt tjetër, pra një gjë e rëndësishme pse fëmijët duhet të mësojnë të vetë rregullojnë emocionet është tani shpesh herë se ndoshta vjen një pyetje shumë e logjik. Pse themi vetë rregullimi i emocioneve kur është prindja që duhet t'ia mësojë rregullimin e emocioneve? Kjo ndodh sepse kur themi vetë rregullimi, prindit kanë qenë si udhëzues, kanë qenë janë si ata udhërrëfyes, po për ta vendosur mbi shina. Pra i mësojnë 1, 2, 3, 4 gjëra dhe pastaj fëmia me kalimin e viteve, moshën 1 vjeç e gjysmë, 2 vjeç, pra nuk po kalojmë më tepër se kaq. Në moshën 1 vjeç e gjysmë, 2 vjeç, ai duhet mendojë të jetë i aftë për të menduar. U rrëzova, u bëra me gjak, nuk u bëra me gjak. U vrava shumë, po e shikoj një, e vetë vlerëson veten, dhimbjen, a është në një dhimbje e madhe, nuk qënka. Po sikur mos t'i them mamit, mos bëj atë zhurmën e madhe, se nuk pata ndonjë gjë të madhe. Ky është vetë rregullimi i emocioneve, që fëmia në moshën 1 vjeç e gjysmë, pra kur ka filluar procesi 1 vjeç, prindi i ka mësuar që se nuk u rrëzove, nuk ishte ndonjë gjë e madhe, vazhdojmë, ose pse qan, unë këtu jam, e kupton? Dhe në moshën 1 vjeç e gjysmë ai është i aftë ta vlerësoj veten dhe të shikojë, të di si të reagoj, a ja vlen të bëj këtë, a ja vlen të bëj atë. Normalisht do kemi dhe luhatje. Kemi luhatje kur ndryshojnë rutinat, siç na ka ndodhur për shembull, po themi gjatë verës neve në çerdhe i kishim fëmijët në katin e parë dhe tani në shtator ato kthehen në katin e çerdhes, pra ku është çerdhja. Dhe kemi këtë ndryshimin e rutinave. Po fëmijët të cilët janë të mirë rritur, fëmijët të cilët janë të rregulluar emocionalisht, edhe këto ndryshimet mund t'i kalojnë shpejt. Më i kalojnë më lehtë, se normalisht ata fëmijë janë mbi të gjitha. Edhe neve kur ndryshojmë një punë, domethënë kthehemi nga pushimet, po, përshtatja, pra edhe neve e kemi këtë periudhën e përshtatjes, ashtu siç e kanë edhe fëmijët. Dhe prandaj flasim gjithmonë kur i kemi mësuar fëmijëve të rregullojnë emocionet, edhe përshtatjen karshi ndryshimeve që ndodhin në ambientin e tyre do ta kenë shumë më të lehtë. Prandaj të mos trembemi, edhe domethënë kemi prindër që friksohen të iki me pushime u bubu, do ma nxini jetën fëmia, të iki këtu u bubu. E kupton, ndërkohë që një fëmijë me emocione të rregulluara do të ambientohet shumë kollaj. Pra nuk do kemi frikë të ndërmarrim udhëtime, nuk do kemi frikë të shkojmë. Frikë për të dyja palët, kam përshtypjen. Po pikërisht, edhe fëmia çorientohet, e kupton, pra nuk është vetëm pjesë e prindit, po edhe vetë fëmia nuk e përjeton mirë dhe normalisht kur të rritet do t'i thuhet do iki me pushime, ai fillon dhe shqetësohet se asnjëherë si ka shijuar këto pushime. Dhe jo për fajt të tij nganjëherë, po edhe për fajt të prindërve drejt. Një nga gjërat e tjera pse është e rëndësishme pra vetë rregullimi i emocioneve është edhe mënyra se si ky fëmijë do sillet në një shoqëri të caktuar. Pra ky fëmijë di të organizohet, di të flasi, di të ndajë mendimet me shokun, di të ta përtypi atë informacion që i vjen, di ta justifikojë, se jo gjithmonë informacioni që na vjen në vesh na pëlqen, mund të jetë diçka, një kritik, një këshill që shpesh edhe nuk na pëlqen ta dëgjojmë, po është e vërtetë. Kështu që këta fëmijë të cilët kanë mësuar të rregullojnë emocionet, atëherë i mirëpresin dhe janë të aftë për të komunikuar shumë mirë me bashkëmoshatarët e tyre dhe me njerëzit që kanë përreth. Edhe pse këta mund të
të jenë të ndryshëm nga veta, ai mund të jenë të rritur në ambiente të tjera, por është gjithmonë i aftë për ta menaxhuar pra shoqërinë me fëmijë të tillë. Një arsye tjetër për rëndësinë e këtij lloji rregullimi është edhe aftësia për të gjetur shok. Është aftësia për të gjetur shok. Sepse çfarë ndodh? Kemi fëmijë të cilët duan se s'bën të gjejnë një shoqe, po flas kur them fëmijë, akoma s'kemi shkuar te pjesa e shkollës, po jemi te mosha 3-4 vjeçare, kur fëmijët fillojnë dhe shikojnë për një shoqe, duan të identifikohen me një shoqe, duan të kalojnë kohën me një shoqe, duan të kenë një shoqe për mbështetje në kopësht. Dhe çfarë ndodh? Ata gjejnë dhe kemi fëmijë që kanë vështirësi në rregullimin e emocioneve që nuk dinë të gjejnë një shoqe me cilësi të mira. Po çfarë bëjnë? Gjejnë një shoqe dhe e përdorin për shembull për interesat e tyre. Pra, unë dua që kur unë të vi në kopësht, atë shoqen ta përdor si motivim, që unë duhet vi në kopësht ta takoj shoqen time. E kupton? Nuk po themi kjo është e gabuar apo është e mirë, por ideja është që shumë fëmijë nuk duhet i përdorin këto gjëra për të justifikuar frikat e veta. Pra, unë nuk dua të shkoj në kopësht pse s'ka ardhur shoqja, dhe unë dua të shkoj në kopësht pse ka ardhur shoqja. Pse unë e kam frikë kopshtin, por se gjej një motiv për të ardhur. E kupton? Në kohë që këto duhet jenë të ezaruara si çështje shumë kohë më përpara. Pra, ka shumë fëmijë të cilët vinë në kopësht për të kënaqur, për të lozur me të gjithë. Për të lozur me të gjithë dhe për të lozur qoftë brenda, qoftë jashtë, qoftë për të bashkë biseduar me mësueset, për të mësuar bashkë, për të ulur, për të qëndruar, për të pritur se çfarë do të ndodhi. Ndërkohë që fëmijët që kanë vështirësi emocionale, atëherë çfarë bëhet? Gjejnë justifikime, kapen pas disa gjërave dhe është e vështirë që të menaxhojnë pra situata për të bërë shoqëri, situata ku mund të shprehin emocionet e tyre dhe për të argëtuar pra me shoqërinë që ato gjejnë. Një gjë tjetër prapë që tregon edhe rëndësinë e vetë rregullimit emocional është fëmijët bëhen më të pavarur. Pra, ato që thamë edhe pak përpara me shembuj të tjerë, një fëmijë i cili rregullon emocionet i jep arsye vetes. Pra, fillon dhe procesi mendor vihet totalisht në punë. Për çdo gjë ai fillon dhe mendon për veten. Dhe vjen momenti pra në moshën 2.5-3 vjeçare fillon në shkëputja nga kujdestari, nga prindi, nga edukatorja, që do të thotë mësuesja jep një udhëzim, zhvishuni, bëhuni gati për në gjumë, pra ose vishni pijamat ose rregullohuni, dhe ai fëmijë fillon dhe mendon, po me të vërtetë është rutina e gjumit, pra unë në moment që do bëhem gati për gjumë. Po dhe nuk ka pse të shpreh pa kënaqësi ose fillon shpërthejnë të qara, e kupton, pra janë këto gjëra që e bëjnë këtë fëmijë të pavarur. Dalim jashtë, veshim sandallet, futemi brenda, i heqim, rreshtohemi, bëjmë këtë, bëjmë atë, pra ndryshimi i aktiviteteve gjatë ditës e bën këtë fëmijë pra që ai të jetë i pavarur nëse ai fëmijë i ka të rregulluara këto procesin që thamë deri tani, procesin e emocioneve. Pra është shumë e rëndësishme që fëmia ynë të jetë i pavarur, duhet që ky fëmijë të ketë filluar procesin e rregullimit të emocioneve që në moshën 1 vjeçare. Dhe një pikë tjetër e cila është ndoshta për shumë arsye mund të duket jo e përshtatshme për të diskutuar tani, po do ta themi sepse fëmijët përjetojnë stres të niveleve dhe të llojeve të ndryshme. Stresi dita para kopshtit, stresi është dita para shkollës, stresi është, nuk e di, shumë gjëra në jetë, por gjithsesi këto strese janë të menaxhueshme dhe fëmijët me vetkontroll të emocioneve, me një vetkontroll të mirë të emocioneve, këtë stres e menaxhojnë për bukuri. Dhe kemi fëmijë që e kanë të vështirë rregullimin e stresit brenda vetes së tyre. Dhe normalisht kemi edhe prindër të tillë, se gjërat janë të mësuara që në vogli, fëmijët modelojnë, fëmijët shikojnë, dhe diku në emisionet e më përparme e kemi biseduar që prindi kursesin nuk duhet që ta përdori shpatullën e fëmijës për të qarë hallet e veta, se ka shumë prindër të cilët mundohen ta ndajnë me fëmijën stresin që kanë, hallin që kanë, dhe gabimisht e gjejnë fëmijën si shpatull për të mbështetur dhe për të qarë hallet që kanë. Një moment i gabuar dhe fëmia nuk di, domethënë ku ta ka ngarkesë emocionale tepër që shkakton edhe stres apo jo. Patjetër, kështu që duhet që fëmia domethënë të rregullojë, të jetë i aftë, të rregullojë emocionet, që të jetë i aftë për të përballuar çdo lloj stresi, për të përballuar pra çdo lloj stresi në mënyrë që kjo t'i bëhet pra pjesë e jetës së tij. Pra ne përdit jemi të ballafaquar me gjëra të reja, me rutina të reja,
ndodh tani fillimi i shkollës, fillon një rutinë e re, ikën pushimet, filloi shkolla, duhet rregullohen oraret e mësimit, oraret e ushqimit tashmë, e gjumit. Pra kemi një ndryshim të rutinës dhe fëmijët e rregulluar emocionalisht e përballohen pra me këtë gjë shumë më thjesht se sa fëmijët të cilat kanë probleme në këtë gjë. Ka përshtypjen dhe sot Brikena, meqense jemi dhe në ditën e parë qoftë të kopshtit, ka shumë fëmijë apo jo që janë larguar nga nëna duke qarë, por ka dhe nga ata që e kanë pasur më të lehtë. Pra ky është ndoshta një arritje, kanë përshtypjen. Është në pjesën e dytë, pra kur fëmijët largohen pa problem, janë të qetë, janë të qartë mbi të gjitha që janë duke ardhur në një vend që ata e njohin, sidomos për ata fëmijë që mbarten nga grupi në grup, pra mbaruan grupin e vogël, futen në grupin e dytë. Ata që e kanë për herë të parë, gjëja e parë që neve bëjmë është njohim fëmijën. Në momentin që mua më vjen një fëmijë, duhet ta njoh këtë fëmijë pa prezencën e prindit. Dhe kur shikojmë që një fëmijë është i rritur mirë, pra kur themi i rritur mirë, jo i ushqyer mirë, jo i veshur mirë, i kemi përjashtuar këto gjëra tashmë, jemi duke folur për pjesën e karakterit dhe të emocioneve dhe të psikologjisë së fëmijës. Pra një fëmijë që është rritur mirë nga pjesë për sa i përket pjesës psikologjike, emocionale, atëherë ky fëmijë më e shumta një javë ka atë vështirësinë. Një javë është, domethënë, me hatër kur themi, se për 2-3 ditë ai e ka kaluar tashmë, njeh rutinat e kopshtit dhe nuk e ka më problem që të adaptohet. Kurse fëmijët të cilët janë lënë të plotësojnë tekat e tyre, të plotësojnë dëshirat e tyre pafund, prindër të cilët e gjejnë, domethënë kanë dhimbje koke nga dëshirat e pafundme të fëmijëve dhe nuk dinë se këtë plotësojnë të parën dhe këtë lejnë për më vonë, se të dyja janë ato që i japin shqetësime fëmijës dhe këtë lëshe, këtë marrësh, prap fëmia do jetë tek ajo se do kërkoj pafund. Atëherë fëmijë të tillë me të vërtetë që janë të vështirë për të menaxhuar në kopësht. Të lavdshëm. Nuk janë të pamundur, pra çdo gjë ne e shikojmë nga ai aspekti që asgjë nuk është e pamundur, po kemi dhe vështirësi në punë. Gjë që na e bën punën, domethënë duket në momentin që kalon java e parë, java e dytë, diku te java e tretë, pastaj duket ndryshimi, duket rezultati i punës, sepse me të vërtetë këta fëmijë do të ndryshojnë. Por atë që unë i them prindërve vazhdimisht është ashtu si punohet brenda institucionit, ashtu do të vazhdojë edhe në shtëpi, sepse nuk mundesh në momentin që je brenda, i kemi thënë, ndërtohen prishet në rregull. Punojmë pastaj si te rozafët, te kalaja e rozafës që ditën punohet e natën shkatrohet, por që duhet të kemi parasysh që të punohet në një linjë, ashtu siç punohet në kopësht ose në institucionet e edukimit, ashtu punohet edhe në shtëpi në mënyrë që fëmijët të përballen me të njëjtën mënyrë dhe të mos kenë shansin për të thënë, për të bërë teka e për të bërë kapriço e për të shfrytzuar rastin që shqyr që mami është duke bërë këtë, unë t'i kërkoj këtë që ta lë rehat. Fëmijët janë shumë të zgjuar për këtë çështje, kështu që duhet një bashkëpunim prind mësues shumë më tepër se sa ç'është bërë deri tani. Kështu që shpresojmë që të jemi, domethënë, atë rrugën e bashkëpunimit, këtë i kërkojmë edhe shpresojmë që prindit të bëhen sa më shumë konshient për këtë. Nëse nuk ka bashkëpunim, rezultatet do të jenë jo shumë të pëlqyeshme. Në ato momente, në ato raste që prindit kanë bashkëpunuar me ne, unë jam dhe prindve dhe unë e shikoj. Në momentin që bashkëpunoj me mësuesit e shkollave, okay, shoh një rezultat. Në momentin që nuk bashkëpunoj, unë e kuptoj këtë dhe prandaj them duhet marr masa që prindrit të kënaqen sa më shumë dhe të kalojnë një fëmijëri të bukur me fëmijët e tyre, atëherë që kjo fëmijëri të jetë e kënaqshme, duhet një bashkëpunim. Patjetër, mirë Briken, të falenderoj vërtet shumë për minutat që na kushtova. Ndërkohë miqtë e Radio 1 i lëm në dëgjim programeve që vijojnë dhe ne bashkë do dëgjojmë me të tjera tema me të tjerë të ftuar. Faleminderit që ndat minutat me na.